jeni shok, mirë se erdhët në Gamecost TV. Unë me Meci, sot apet pëllujmë GTA 5. Jena me helikopter të flituru, jena në air. Sot do na me bu një klip ma të shkurt se zakonisht. Mu ishim do na me marrë një aeroplan që si udhëtarëve. Jena mbi aeroportin e qytetit me helikopter, poshtë po shihen aeroplana. Dona me marrë një aeroplan edhe me këqyrë sa mund të mungjit shumë në air edhe mu gjujt pi aeroplanit pa parashyt poshtë edhe mu bo stërpik qaq veç na vynë me gjetë një aeroplan tash që jena të shdryp. Hajde, hajde. Ku jeni aeroplana? Që një pesho që tje ishala mundë me marë. Këta në matë vazhë që rësë kësë e i malë këto. Aeroplana sa dush, qyqy në shkoj njo. Zhdrypim këtu njo sa po atëraj. Ta marim që si kjeri, ta provojmë njera apo hec, a o që kjerë që kjo që ka është. Opa! Qfar qef, ja, qëri aeroplanat. Qe ku janë? Që të të parin të në me marë? Të të tërë, të tërë, të tërë, të tërë. Që është, që? Ke, qfar të parkirat, mitë? Tash me mujt me hi këtu. Ha? Hini u dhe zën motorat. Shkojm. Qa ashtu këthe, këthe, miro. Kosova Airlines. Biletat gratis. Pse? Se aeroplani i vjedhën. A mund dhe mërë mu quna këtu. Qka po, qka po mund është që ashtu, qka po, që ashtu. U qka pëm. Opa, ka turbulenca, ka dridhje. Po dëna mu këthyt, dëna mu gjujt për i qëti aeroplanit, qytet. Vizdojnë me këqyrë sa mund pun gjithë që kjo aeroplan të nëjlë të nëjrë. Sot ko kam jegla, kështu që nuk dojnë me atëru hitë se heqë. Dojnë mu gjujtë. Qërë e qëfar pëmje. Kena oceanin për fundi. Plazha. Edhe një vedrasës. Gjëmë të unë gjitë e nëllëte. Qëri banesët sot voglë. Kosova Airlines. Po në gjitëm. Ishala që lojmë kurbim farkeri ose farnjeri. Ishkon interesant, po s'ma mërmenja. Gjitu. Gj
gjithë të nejlë të mundërshësi. Hajde, hajde, mbire, mbire. Mbire, mbire, hajde. Hajde. Opa, turbulenca ko këtë ona. Qyrim sa është maksimumi. Opa, po bjene aeroplani. Mbire. Po bim 300 orë. A ku do të përplasëm i? A do të përplasëm? Far njeri, a far keri, a far... Aaaa! Asfalti. Simola, Simola e në ndo. Qështu që bëni subscribe, ma mërmendja si ju ka pëlqy, bëni share edhe shijim tjetër herë.